Hetimet e prokurorisë së Tiranës për identifikimin e vrasjes së bankierit Artan Santo tashmë janë përqendruar në zbulimin e origjinës së motorit që u gjet në ambientet e servis Liu në Fushkuqe. Pak ditë më parë, prokuroria kryeqytetit ka tërhequr nga prokuroria e Durrësit dosjen penale të mbërritur nga autoritetet greke, të cilat disa muaj më parë u kërkonin ndihmë nëpërmjet një letër porosie palës shqiptare për identifikimin e autorëve që kishin vjedhur në Greqi, të tipit Suzuki. Nisur nga kjo kërkesë, prokuroria e Durrësit kishte filluar hetime ndaj shtetasit të dyshuar si autori vjedhjes së motorit. Njëherë si autori vrasjes së Artan Santos, Klodian Gjuzi. Ky i fundit është marrë disa herë në pyetje nga prokuroria, por ka refuzuar akuzën, duke pohuar se motori nuk ndodhi në banesën e tij. Prokuroria e Durrësit kishte urdhëruar kontrollin në banesën e Klodianit, por sërish motori nuk është gjendur për shkak se ai e kishte vendosur në banesën e kushëririt të tij, Sajmir Gjuzi. Ndërsa ky i fundit për të humbur gjurmët e policisë e ka lënë atë në një servis të quajtur Liu, pasi në fakt motori nuk ishte në gjendje të ndizej. Sipas burimeve të prokurorisë së Tiranës, motori tip Suzuki tashmë i sekuestruar pritet i nënshtrohet një ekspertize teknike për të parë gjendjen teknike nëse motori është në gjendje pune ose jo. Sipas burimeve të prokurorisë së Tiranës, motori tip Suzuki tashmë i sekuestruar pritet i nënshtrohet një ekspertize teknike për të parë nëse është në gjendje pune ose jo. Afati prej 15 ditësh për dy personat e ndaluar si të dyshuar për ekzekutimin me armë të bankierit Artan Santo përfundon ditën e hënë. Nëse prokuroria kryeqytetit nuk i është drejtuar gjykatës me një kërkesë të dytë, atëherë dy të ndaluarit, Klodian dhe Sajmir Gjuzi, lirohen nga akuza e vrasjes me paramendim të Artan Santos. Sipas burimeve të akuzës, ende janë në pritje të përgjigjes së qelizës telefonike nga kompani celulare për të mësuar realisht vendodhjen e dy të ndaluarve ditën e 26 qershorit, kur u qellua me 6 plumba Artan Santo. Pavarësisht kësaj, sipas prokurorisë, momentalisht dy të akuzuarit mund të akuzohen për vjedhje dhe mbajtje pa leje të municioneve, pasi gjatë kontrollit në shtëpi policia i sekuestroi fishek luftarak, një çifte dhe motorin e vjedhur në Greqi. Ndërkohë, dy vrasës me pagesë të kapur në Kosovë mësohet se janë duke u hetuar edhe si të dyshuar për vrasjen e bankierit në 26 qershor në Tiranë. Policia e Kosovës ka dhënë vetëm inicialet BG për shtetasin kosovar dhe SDNM për dy shtetasit shqiptar, të cilët u arrestuan të premten nga policia në Pej pasi kishin marrë 40.000 euro për të kryer një vrasje.